Radio Kosova programi i parë. Libri. I ditur. Fisnik. Me vlerë. Një prej zërave më rebel të letërsisë shqipe të kohës sonë, Rita Petro, me veprat të saj vazhdon të sjellë befasi. Libri i saj i fundit, romani Lindur se prapthi, si asnjë tjetër vepër deri më tani, na zbulon fytyrën marginale të diktaturës komuniste. Përmes një dialogu imagjinar në mes të narratorës, autorit ideografik, her me të bijen, her me partnerin, ndërtohet rrëfimi kujtes për një fëmijë të lindur së prapthi, me të gjitha aktet tragjike e komike që nga vogëlia e deri në maturim. Këtë roman autoria Petro e ka cilësuar një çlirim i mrekullueshëm energjie mbushur me dhëmbje e lumturi. Rita Petro, me librat e saj, jo rallë ka shkaktuar debatet të zhurmshme në rrethet letrare shqiptare. Kujtojmë këtu vjeshtën e vitit 2015, kur doli libri i saj poetik, Vrima, i cili u cilësua blasfemos për namuzin e letërsisë shqiptare. Në një bisedë për Radio Kosovën, Rita Petro flet për letërsinë autobiografike, për zërat rebel e feminist dhe për frymën patriarkale të letërsisë shqiptare, për ndjesi të tjera dhe për shije e përmbajtje të panjohura deri më tani në këtë letërsi, si dhe për shumë çka tjetër rreth shkrimtarisë së saj. Tema e librit: në thellësi të gjërave. Përtej fjalës. Zonja Petro, së fundi ju keni botuar një roman, Lindur së prapthi, me sa duket me shenja të dukshme autobiografike. A do të thot kjo se letërsia autobiografike po triumfon edhe në letërsinë shqipe? Po thuaj se ma bëjnë të gjithë, edhe unë i përgjigjem që vërtet jam nisur nga disa shenja autobiografike, dhe që mund të duken edhe të dukshme, sepse unë jam dhe një natyrë shumë e dukshme, kam qenë edhe në poezi, tashmë jam dhe në prozë. Dhe pikërisht kjo që është e dukshme e bën paksa biografik, por do të thoja që ajo që jep elementin letrar librit lidhet pikërisht me atë, sepse kemi të bëjmë me një rrëfim fëmije, po jo në këndvështrimin tim të sotëm. Unë jam një shkrimtare, jam një poete apo një person i rritur, dhe tani jam duke e parë fëmirin time me një këndvështrim të sotëm, jo. Gjithçka është dhënë bio, tamam, siç kanë lindur mendimet e fëmijës, siç kanë qenë brezat e saj, dhe derisa maturohet, pra rritja e një fëmije, dhe që normal individi është vajzë, sepse unë s'mund të flisja me gjuhën e një djali, normal. Në këtë roman, ngjarjet zhvillohen brenda një kronotopi të gjerë të jetës njerëzore, nga vogëlia një vajze deri në moshën e pjekurisë së një gruaje. A do të thotë kjo se ky është një roman feminist? Pikërisht, sepse janë disa ndjesi universale që nuk e ndajnë një djalë nga një vajzë, një burr nga një grua, janë ndjesi universale, ato frikrat, ankthet e gjithçka tjetër. Dhe mua për këtë më ka pëlqyer, sepse libri im nuk është një libër feminist, si lexohet vetëm nga gra apo vajza, përkundrazi, unë kam marrë mendime dhe jam gëzuar që edhe patjetër dhe lexuesit, burra apo djem, kanë patur atë ndjeshmërinë e vet. Lindur së prapthi. Kush është ai njeriu që mund apo supozohet të ketë lindur së prapthi? Nuk jam marrë shumë me gjykimi, sepse dhe në natyrën time, unë nuk shkruaj një letërsi gjykuese që të gjykoj veprimet qoftë të prindërve, sepse fëmia normal është përballë disa institucioneve, siç është institucioni familjar, përballë institucionit arsimor, përballë institucionit të politikës, dhe atëherë ishte koha e diktaturës, dhe në këtë moment unë jap këndvështrimin dhe ndjeshmërinë
instiktin, mënyrën se si e kanë djer veten gjatë rritjes dhe se si të tjerët e kanë gjykuar atë. Pra, nuk është se merrem aq me gjykimin e vetvetes, por se si është djer ky fëmijë nga gjykimi i të tjerëve, madje që në titull, që është në fakt është edhe një titull bullizues, që nuk ja quaj unë veten, më kanë quajtur të tjerët lindur së prapti, që lidhet normal edhe me rebelizmin. Pa tjetër që i shkon rebelizmi, sepse që në fillim libri nis me tre thënje, që ti ke lindur anapoda, më ka thënë gjyshja, më thoshte gjyshja nga ana e babit, sepse bëhe fjalë për zonën e jugut të Gjirokastrës, ti ke lindur së prapti, thot gjyshja nga ana e mamas, dhe mamaja që thot që unë e di se çka e hequr, pra unë e di çka më e hequr me ty, jepet një lloj lindje natyrore që ka disa fëmijë që nuk lindin natyrshëm që nxjerrin kokën, por në fillim mund nxjerrin këmbët ose mund të jenë në një lindje jo shumë normale. Dhe kjo është marrë në mënyrë simbolike, sepse shpesh është një shprehje që të ndjek gjithë kohën. Mund ta thonë nesër mësuesit, mund ta thonë miqt. I lindori së prapsi, a i takon vetëm botës shqiptare? Mënyra se si reagon personazhi im është e tillë, ose mënyra si i thot gjërat me atë sinqeritet, normalisht gjithë fëmijët janë sinqert, po disa fëmijë dallohen për më tepër sinqeritet dhe për më tepër atë pjesën kontroversale që nuk e kanë tjerët, po që e kanë disa. Pra këta janë ata të guximshit që mund t'i ndjekin në jetë ky guxim, sepse mund ndodh që je fëmijë guximshëm, por me rritjen njeriu fillon edhe friksohet ose fillon kufizohet. Mendoj që është një temë universale, kjo lloj teme, kjo lloj rebelizmi, që pavarësisht se flitet për një kohë diktature, unë madje nuk kam përmendur as Shqipërinë, nuk kam përmendur emra rrugës, as data, as gjë, për ta bërë tregimin sa më poetik, jo në kuptimin lirik, po për ta bërë sa gjuhën sa më universale, siç është edhe gjuha e poezisë, që nuk merret me informacionin. Pra dhe informacioni jepet në përmjet djeshmërisë, nëse unë basë një shokun tim, sepse atë e kanë internuar dhe unë nuk e shohë më, nuk e takoj më dhe mërzitem shumë si një fëmi, atëre çfarë ka ndodhë? Ka ndodhë një internim, ose përgjimet, gjithçka që ndodhin në atë kohë, të gjitha këto shkaktojnë shumë drama tek fëmia, por që ajo sa do të dëgjon të rriturit prap, fillon pasaj të mendoj me rritjen, fillon të gjykoj vetë, të mendoj me kokën e vetë. Zonja Petro, në vjeshtën e vitit 2015 ju botuat një libër poetik me titull Vrima, i cili pa dyshim se vuri në sprovë gjykimin dhe paragjykimin jo vetëm të lexuesve, por edhe të kritikëve e studiosve të letërsisë. Janë disa ndjeshmëri që unë e quaj gjithmonë është një lloj frymëzimi që vjen nga lart, nga Zoti krijuesja, nga një e panjohur, nga një mister. Dhe jo gjithmonë të lindin ato ndjesi dhe jo gjithmonë e ke atë çlirim apo atë energji që pata unë. Normalisht kur e kam treguar se si më ka ardhur frymëzimi dhe pse u quajt libri Vrima, pa menduar fare se çfarë mund shkaktonte titulli Vrima, ka pasur lidhje me atë që un kam qenë në vulkanin e shuar të Santorinit si turiste dhe aty shikoja gjithë turistët që afroheshin e fusnin dorën në një vrim dhe që prandaj dilte akoma nxehtësi dhe ndjeja era e sulfurit aty pranë. Ishte edhe një vrim, nuk ishte as e madhe, po ishte një vrim e vogël, po që quhej interesante. Dhe më lindi gjithë kjo ide, jo se nuk e kisha në kokë, e kisha se si vjen njeriu në këtë botë dhe se si ikën. Dhe pasaj pikërisht nga kjo më erdhi frymëzimi që pikërisht mbi vulkanin e shuar, ky vulkan mund zgjohet prap, jeta, domethënë se si rrotullohet jeta, zhduket një proces jete, një epokë dhe fillon një epokë tjetër. Pra e gjitha kjo lloj shpërthimi, një shpërthim që dhe shkatron, edhe krijon jetën, ndodh edhe brenda trupit të njeriu, ndodh edhe në kozmos. Dhe këto dyja kam dashur t'i bashkoj. Si reflektoni sot pas, pothuajse një dekade për këtë libër? Nuk ka vargje erotike, dhe pikërisht
njerëzit nuk u morën me filozofinë, se gjithë skandalet nuk merret dikush me gjërat filozofike, gjithë merret me ato të cilat ishin vargje provokuese, por që dhe ato vargje provokuese që u dukën vulgare, kishin lidhje me këtë mënyrën si na edukojnë, që e kam edhe në libër, mungesat e mëdha të edukimit seksual, ose qoftë djali, qoftë vajza, që na mësojnë që ti do të martohesh nesër me një princ të kaltër, kur të puthi ai, do dalin xixa, do ketë shkëndija, dhe asnjë gjë në jetë nga këto nuk ndodh. Jo se jeta nuk ka gjëra të bukura, por kur ne pritshmëritë tona i kemi si në prallë, atëherë fillojmë edhe zhgënjehemi, sepse jeta, seksi ka siç ka anën më të bukur, ka dhe anën e vulgaritetit në mënyrën se si ne e trajtojmë trupin ton, si e trajtojmë marrëdhënien me tjetrin. Dhe pikërisht është kjo gjë që unë kam dashur të nxjerr. Dhe unë kam dashur të nxjerr dhe anën vulgare dhe anën më të bukur lirike. Po njerëzit nuk u morën me anën lirike, patjetër që u morën me anën vulgare. Shiko, normalisht në fillim unë jam befasuar nga gjithë kjo zhurmë, sepse unë kisha botuar dhe libra tjera shumë të lira, poezi shumë të lira, dhe ato gjithmonë diskutoheshin në rrjetet letrare. Ajo që e bëri zhurmën, sepse u përhap. Pra, libri im ra dhe në duar të njerëzve, të cilët nuk ishin lexuar rrezik në jetën e vet asnjë poezi. Po, e mira ishte se filloi të përmendej, poezi është poezi, s'është poezi. Dhe fillova ta pëlqej këtë lloj debati. Kishte edhe nga ata njerëz intelektual të cilët më sulmuan, po dhe ata pa e lexuar librin. Dhe pikërisht kjo e shkaktoi sepse u përhap shumë media, se nuk është se merren kjo e bëri atë të diskutueshme, që është poezia po s'është. Por ne mos harrojmë që nuk ka vetëm poezi lirike, ka dhe poezi rufimtare. Dhe në atë rast, ajo që ju duke vulgare dhe që ishte prozaike, ajo kishte lidhje se unë kisha krijuar një lloj poeme dhe rufimtare dhe lirike. Pra kishte të bënte edhe me një konceptim, ose me konceptimin e titullit, që a mund të përdoren fjalët e pista në një poe, që quhen pista se s'ka asgjë të pistët, por që bota i ka kaluar me kohë. Baladat e rockut, unë i përmend gjithmonë, tekstet moderne, Ginsbergu në Amerikë, po që flitet për shumë kohë më para, i dënuar dhe që avokati i tij Gurdoni ta dënoni, tha nuk ka mendime, nuk ka fjalë pista, tha ka mendime të pista që i mendoni ju, jo ai që i ka shkruar. Cili është zëri i autoreve gra sot brenda letërsisë patriarkale shqiptare? A ndani mendimin se zëri i autoreve gra në letërsinë shqipe e viteve të fundit është më i guximshëm? Veprat e tyre janë më imponuese? Kanë rënë shumë në sy, pikërisht për këtë lloj rebelizmi, për guximin, për të folur hapur, për dashurinë, për trupin e tyre, dhe që mund ta ndash pasaj edhe në letërsi feministe, që më tepër ju drejtohet femrave, grave, vajzave, sepse e ka mesazhin shumë të qartë. Gjë që nuk ndodh me poezinë time ose me poezi, për shumë edhe Mimoza Ahmeti shquhet për një poezi të guximshëm, por dhe në Kosovë është një grup vajzash që shkruajnë me një guxim shumë të madh për erotikën e gjithçka tjetër, por unë do thoja që dallohen pikërisht ato, dallohen sepse ke poetët, unë kam vënë re diçka që ka një lloj autocensure. Pra, duket sikur ne trajtojmë tema të mëdha, atëu se letërsia ndahet me tema të mëdha dhe tema të vogla. Dhe harrojnë që tema e individit është shumë e rëndësishme, sepse ti kur shkruan për individin dhe gjithçka që ndodh brenda individit, ti ke folur për gjithë llojet e temave. Ke folur dhe për politikën, dhe për dashurinë për atdheun, dhe për gjithçka tjetër. Gjë që unë e vë re që është një brez, jo vetëm i vajzave, po dhe i poetëve, që e vë re që ka marrë një drejtim tjetër nga poezia e mërparshme, e cila ka vlerën e vetë pa diskutueshme, po tash i kora të ofrojnë, nuk janë më temat nacionale, se sa janë temat e individit, po që prapë edhe temën nacionale kë individ e shë nga këndvështrimi vetë.